dhe disa lëvizje tani që i shohim çdo nat në televizor, ku shef televizor, dalin ca shkencëtar të rinj, të cilët duke qenë mekanik me profesion të zgjidh problemet e vështirat jo të periudës pelazgëve, po para pelazgëve, edhe i zgjidh fare thjesht. Në mënyrë edhe të thotë ty ti e budallat, ti vret mendjen. E zgjidha unë më njëherë, thotë, po. Penxheria vjen nga tenxheria, po, po e banalizoj kështu, për të thënë. Dhe kam mbushur jetën, se tani kjo është, domethënë, deformimi i demokracisë nuk vjen nga Trumpi, po them, në politik, apo jo, po vjen edhe nga këta, nga miqtë e rjetit, apo jo, që japin mend për gjithçka, kritikojnë, shajnë dhe kërcënojnë, edhe kërcënojnë, se janë dhe agresiv, në njerë. E, këtu duhet, ja për shembull, këtu se ka bërë rolin e vetë, po them, as Akademia Studimeve Albanologjike, as Akademia tjetër, ku jam unë, praktikisht, edhe ne nuk e kemi bërë si duhet, se ne jemi pa krah, ne jemi pa institute, duhet ta bënte kjo akademi. As universiteti në mënyrë absolute nuk e ka bërë një gjë të tillë, po duhet edhe opinioni, po duhet edhe në fund fundit edhe qeveria, se ka, po them, dhe kërcënime, aty duhet të ndërhyjnë dhe organet e ligjit, më kush e di që kërcënon, për një fjalë. Po më kërcënon gjuhëtar, gjuhëtar dhe gjuhëtar të njohur, kërcënon historian, edhe mua, po se qaj kokën, se jam tipi tillë, por ka njerëz të ndjeshëm, ka njerëz që kanë ndjeshmëri dhe kur ti e sulmon, në mënyrë agresive, e kërcënon edhe me familje dhe me të tjera, për çfarë, për se themun se kshu është kjo fjala, vjen nga shqipja e stërlasht, edhe pa ditur asnjë gjuhë, pa ditur asnjë gjuhë huaj, pa pasur iden se ç'është gjuha, se ç'është historia, se ç'është arkeologjia, japin mendim për gjithçka. Dhe këta kanë pushtuar skenën. Këta kanë pushtuar skenën. Duhet pranuar, po. Kanë zënë një vend bosh. Edhe këtu, edhe kjo është sepse u krijua një boshllëk me shkatërimin e Akademisë së Shkencave. Dhe këtu është një përgjegjësi e madhe. Shumë e madhe që u shkatërua shkenca për t'i lënë rrugë vulgaritetit në shkencë.